Do diskutojmë mbi këtë argument, por edhe mbi lajmin e minutës fundit, arrestimin e kreut të Partisë së Lirisë, Ilir Meta, me të ftuarit tanë, ju prezantoj me gazetarin Dritan Laci, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se erdhët. Do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Besnik Muçi, avokati ish prokuror, zoti Muçi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit juve. Laci, nisim bashkë me këtë lajm të orëve të fundit, tashmë burime të konfirmuara pranë SPAK, kanë përcjell lajmin se kreu i Partisë së Lirisë, ndërkohë që kishte njoftuar edhe një konferencë për shtyp sot në orën 13:40, gjendet e i arrestuar për tre akuza, ku në fakt nuk dihet se për cilën nga akuzat është bërë edhe shoqërimi i tij. Në fakt janë tre akuza për cilët neve le të themi kemi dijeni, doon që zoti Meta ishte në hetim, por e vërteta është që nuk e dim për cilën nga këto akuza le të themi ka tani një procedim të hapur dhe për cilën është shkruar dhe arrestimi në fjalë. Në fakt arrestimi i zotit Meta le të themi që ishte i përfolur, ishte i pritshëm. Kishte muaj të tërë të cilët le të themi ishte kthyer në një lloj loje, domthonjë që do arrestohet tani, do arrestohet më vonë, por gjithmonë i kishte ngelur le të themi sezonit të ri të SPAK-ut, që pritet ishte edhe më i zjarrtë se ç'ishte menduar. Po, që besoj që e përmendet edhe vetë që ishte kthyer gati edhe në një lloj oratorie në skenën e debatit publik, do të arrestohet, do ja hedh, nuk do ja hedh. Patjetër. Pritej që SPAK do mbërrinte deri këtu. Shiko, ndonjëherë SPAK luan dhe me nervat, luan dhe me qetësinë. Pra aty ku duket se të rriqet, aty ti do të presësh një lloj reagimi, një lloj batice në këtë rast. Dhe mendoj domthonjë që batica e parë me sa duket mori zotin Meta. Po ta shikojmë pak, le të themi pak në retrospektiv, zoti Meta gjithmonë le të themi që është ka pasur përplasje me SPAK-un ose një ngritje tonesh. Po. Dhe duket se ka drejt për drejtë që duhet edhe ndaj kreut të SPAK. Nuk e di nëse mund të quhet e përshtatshëm ose papërshtatshëm, por politik përgjithsisht janë të njohura si në kuptimin e përplasjes. Plasjet oratorike. Kështu që le të themi tani kë arsye pse mund të jetë arrestuar zoti Meta derisa të ketë një zbardhje të Laci, pa, mund të përmendim cilat janë për ata shikues që nuk e dinë cilat janë akuzat që ndodhin mbi Meta. Është Qez Dia, një afer e cila në fakt nis në vitin 2009 me një marrëveshje të shtetit shqiptar të asaj kohe, qeverisë asaj kohe, me një kompani çeke, domthonjë që quhet Qez Dia, por e cila më pas, me sa duket, përfundoi në një aferë e cila shkoi në diku te 410 milionë euro, se ky mendohet domthonjë që tjetë dëmi në këtë rast. Edhe kjo është një, në fakt është një dosje e cila është hetuar dy herë, sepse ne kemi një person tashmë të dënuar që quhet Kastrioti Ismaila, që është biznesmen në këtë rast, që ka qenë i lidhur me Qez Dien për atë që quhet fatura fiktive. Pra, ishte e caktuar aty për të mbledhur borxhet e akumuluara të energjisë, por që pastaj kjo përfundoi me fatura të nda fiktive dhe një dëm shumë të madh ndaj buxhetit të shtetit. Po. Është pastaj një hetim pasuror ndaj çiftit Meta Kryemadhi. Kryemadhi, po. Që nëse edhe publiku të kujtohet, pastaj përfundoi edhe një le të themi një divorc. Pse le të themi në një divorc? Po sepse shpesh nuk është janë le të themi të parë që përpiqen të shpëtojnë le të themi familjen e tyre kur prangat trokasin nga një dëm edhe më i madh në këtë rast. Kështu që divorci mund të jetë edhe fiktiv tonë. Mund të jetë, nuk e di, unë nuk mund të them dot me saktësi, po them po ndron ajër si gjithmonë në kuadrin e lojës dhe një lloj intrige që mund ndërtojmë në këtë rast. Ndërkohë kemi dhe lobimin apo jo? Lobimin në SBA, që është në një vlerë diku tek 700.000 euro, 700.000 dollar në këtë rast, dhe që ky vjen në një drëndësim nga një tashmë eksponent i Partisë Socialiste, i cili ka bërë një drëndësim në SPAK për këtë lobim. Pra janë këto tre, le të themi këto tre dosje, për cilat zoti Meta sot, por do të presim në orën e vim dhe do të kemi besoj edhe një zbardhje të vendimit për arrestimin e tij. Do doja të merrnim edhe një koment nga zoti Muçi. Zoti Muçi, në fakt sot ju kemi ftuar për të folur për legitimitetin e përgjimeve të Sky Enkroçat, por duke qenë se kemi një lajm të minutave të fundit që na e përmbys edhe skaletën, një koment për arrestimin e zotit Meta keni?
Faleminderit ftesën. Faleminderit për. Sa herë un jam i ftuar ju i do diçka, pak minuta para se të futemi. Po, shiko. Kjo është një ngjarje, shumë e rëndësishme në fakt për jo vetëm në drejtësinë në Shqipëri, në fakt për në tërësi për gjithë zhvillimet që ndodhin në vendin tonë. Dhe para se të jap një koment nga pikpamja profesionale, atërisht duhet të presin minimumi njoftimin për shtyp të prokurorisë për shkaqet për të cilën është bërë ky ndalim, ky arrestim ose nëse ka vendim gjykate, dhe aty është në pas vendimin e arsyetuar të gjykatës për të parë se për cilat janë cilësh përgjigje penale, cilat janë akuzat konkrete, janë fakte penale që atribuohen i shpresës të Republikës Shqipërisë, i cili tashmë sipas informacioneve që dhomën do kushte. Por ajo që un dua të theksoj në këtë rast është që do të shohim që drejtësia shqiptare, pra për ta parë nga pa personale, sepse aty është ky është lajm prefekt publik, prefekt populist e realizon qëllimin e vet, por ne që pretendojmë të ta vlerësojmë nga pa personale, duhet të shikojmë se sa ky vendim është i bazuar, sepse në çështje të tilla ka të rëndësishme do duket se sa profesionale, sa objektive është janë institucionet e drejtësisë për shitjen e spakun, pa kish entuziazmi që ne kemi për këtë institucion. Dhe kjo do të tregoj se jam çështje se kemi të bëjmë me çështje shumë të vjetra, pak nga pamja e fakteve penale të ndodhura. Dhe prandaj duhet i shikojmë me vëmendje për të mos dalë të për të mos u kthyer pastaj në po themi gjithë kjo pa dashur përmendet për një gjyq shtrim ose për të mos ndryrë në konotacione me natyrë politike vendimarrje e spak situatë në këtë situatë. Megjithatë, zoti Muçi, çfarë do të thotë kjo se ju filluat ta preket pak? Pra çfarë do të thotë kjo për drejtsinë e re, arrestimi i figurave të tilla që nuk është një arrestim i vogël, ndërkohë që pritej por asnjëherë nuk dihej se si do të shkonte filli të gjithës kësaj. Çfarë do të thotë kjo? Sa besim mund t'i kthehet qytetarëve dhe sa do të frenojë atë çfarë pritet të ndodhë në vazhdim në kuptimin e zyrtarëve të lartë, të cilët mund të jenë të lidhur me afera korruptive. Çfar shpresë sjell për drejtsinë e re një arrestim i tillë i këtyre përmasave? Shiko, unë e thash pak më sipër, nga pamja profesionale dhe nga pamja e ftohtë gjykim profesional, nuk duhet të gjithë persona që jetohen ose nga cilët merret masa sigurimi, natyrisht, po. Nuk duhet gjykohen nga, po themi, pozicioni që kanë si një person i zakonshëm, qytetar i zakonshëm që kapet për kultivim në zakotike. Si një person që me funksionet tila zyrtare, duhet të garantohet se rrëth pari procesi rregull gjyqësor, duhet garantohet drejtë dhe njeriut, dhe unë, natyrisht kjo ka një impakt pozitiv në kuptimin e veprimit disionet drejtësis, por unë ndruaj gjithmonë se ky impakt pozitiv të mos shndërrohet, ajo e thash pak më sipër, në një situatë tilë që të jashtë temi analizës jashtë kuadrit të një drejtësie penale të mirëfillte e pandikuar nga asnjë rrethana tjetër. E qartë, ose përshkojmë për te një vendimi që ju thatë se ka merë vëmëndi, është populiste, ku i dyon. Me gjitha të është një livizje që duhet parë. është një loj tashmë e hapur. Është ajo loja do në dy duarve për një kokë. Laci, në fakt ka një përditësim të lajmit ndjes që të ndërpres të arrestimit të zotit Meta, ku thuhet që arrestimi i tij është bërë në akuzën e pastrimit të parave dhe mesa duket sigurisht, mesa duket është e njëjta, është shkoj. Kjo lëvizje ka qenë gati e papritur për atë sa kohë që ai ishte në fushë. Është një drejtim, i cili është ndjekur edhe me zotin Berisha, por fillon nga hetimi pasuror dhe pastaj shkojmë te vepra. Kështu që edhe këtë rast mesa duket shkohet nga hetimi. Është ndjekur e njëjta strategji, e njëjta logjik mesa kuptoj. Pra shkojmë këtu dhe pastaj kalojmë tek i gjejmë dhe akuzat e tjera. Se si ti i ke vënë parat. Por po thoshë një gjë tjetër. Po thoshë domthonjë që në fund kjo është në kuptimin e skakierës, është hapur një lojë e madhe tani. Tashmë ku asnjëri nuk duhet ndihet më rehat, sepse kjo është një lojë e cila nuk dihet më se ku do përfundojë. Kush është, le të themi, guri i fundit i cili do hahet në fushën e skakierës. Dhe nuk besoj ndonjë që ka më tani në politik politikan qoftë andej që janë më të shet. Edhe ai që mendohet domthonë që mund ta mendoj vetëm mbret në vend apo sultan në këtë vend, kam përshtypjen që nuk është më i qetë sepse në fundit në skakier ka rokad.
dhe gjërat përmbysen. Kushe gjahu i drejtësis, pe sa duket kam rritur lace deri tek peshqit e mdhenj. Gjahu i drejtësis, pe sa duket kam rritur deri tek peshqit e mdhenj. Po, shpesh në rokat, në fakt, ndodhin përmbysi her pasere, kështu që do vi momenti që do hajnë dhe gur tjerë, po kaq të mdhenj. Kështu që mua në këtë kuptim më pëlqen që është hapur kjo lojë. Sepse në fundit, ka si shoqëri civile, si gazetar, si qytetar i këtij vendi, më intereson doon që fusha, le të themi, të jetë sa më e pastër. Kështu që pas kësaj mund të priten edhe çfarë mund të pritet, i bie të themi. Sepse normalisht që në këtë lojë ka pastaj mund të ketë intriga, mund të ketë hakmarrje, ka gjëra doon të cilat nesër nuk harrohen, e kupton, ka qenë një film, asgjë nuk harrohet. Kështu që neve do presim, tu do jemi sërish, do ulemi për të folur. Megjithatë, për efekt të kohës, për të kapur të gjitha temat. Po, zoti Muçi. Shiko, unë e përmend gjithmonë do nga provoja. Nuk duhet ta perceptoj ose nuk duhet gjykoj unë që pastrimi i politikës është misioni i drejtësisë. Pra, pastrimi i politikës dhe duhet të bëhet në mjetet politike. Nësa, në shkime penal duhet të jetë individual. Se cili duhet në shkollë për veprimet, mos veprimet që ka kryer. Qoftë në funksion, qoftë funksionar i lartë ose jo. Por, nuk duhet dhënë imazhi, sepse nëse ne i japim imazhin që ne mezi presin që drejtësia të na pastrojë politikën, e bëjmë aktor politik drejtësinë, e bën aktor politik dhe e nxjerrim jashtë natyrës si pushteti pavarur. Zoti Muçi ka të drejtë këtë pikë. Sepse ka të drejtë këtë pikë, sepse duhet ishte ndryshe. E vërteta. Politika duhet pastronte veten. Por në momentin donë që në këtë vend të paktën po flas për ka kohë për të pritur Laci për të pastruar veten, ndoshta duhen marrë vërtet. As nuk kishim pritshmëri, as nuk po ndodhte, as nuk kishte për të ndodhur kjo gjë me sa duket. Dhe e vetmja mash. E kuptoj, edhe kjo e përdorur nga ndërkombëtarët, sepse ishte e pandon që ata filluan në kuptimin e terrenit të hedhin njerëz të rinë në terren, kuptimin e politikës dhe këta njerëz nuk merrin asgjë në këmbim, në kuptimin të zgjedhjeve. Pra, sepse pushteti dhe krimi i lidhur të dyja bashk e kishin bërë gati të pamundur, e kishin cimentuar dhe kishin bërë gati të pamundur që kjo mas të shpërbëjë. Kështu që ndoshta tani ndërkombëtarët gjetën një mënyrë tjetër se sa e drejtë është kjo gjë, unë nuk mund të them. Sepse kjo është një sigurisht si çdo fusha dhe drejtësia, nuk është shkëlqen. Në këtë rast mund të ketë ajo ato. Po, zoti Muçi. Është e trishtë që ne pranojmë që mekanizmi politik nuk funksionon në Shqipëri. Pra, veprimi politik nuk funksionon në Shqipëri. Kjo është shumë e trishtë sa pranojmë. Këtë pavarësisht pasi duhet pranojmë që në një rast tillë kur janë të bllokuara proceset politike, demokratike, politike, atëherë në të moment e pranojmë pasi që s'ka çfarë tjetër duhet të hyjë drejtësia, por përsëri dhe këtu ne duhet të mshojmë, pra nuk duhet ta interpretojmë si ndryrje, si pastrim politikës, por duhet të mshojmë në procesin politike demokratike në Shqipëri. Laci, kam edhe një ngacmim të fundit për temën, paska se me shpesi duhet vërprojmë tek argumentet e tjera. Arrestimi i zotit Meta e shpëton zonjën Kryemadhi apo e fundos? Unë nuk mund të them dot diçka konkrete në këtë moment nëse shpëton apo nëse e fundos. Zonja Kryemadhi nuk ka pasur poste publike, me sa di unë, përveç se ka qenë kryetare e Partisë së Lirisë. Partisë së Lirisë, por kjo nuk të bën patjetër fajtore, siç nuk të bën fajtore fakti ti jesh të flesh në një shtrat me një person i cili është i korruptuar. Por pastaj duhen parë benefitet që ti ke marr nga ky bashort, janë shumë elementë të tjerë të cilët duhen parë në këmbim. Kjo është, kështu që nuk e di në këtë moment të them donë që konkretisht se zonja Kryemadhi deri ku ose kjo drejtësi mendon që zonja Kryemadhi është përfshirë. Megjithatë, Laci, meqense ju e vut edhe në pikpyetje nëse divorci i tyre ishte divorc apo jo, sepse meqense ka një hetim pasurore shpëton Kryemadhi ka qenë lëvizje e duhur. Është rasti i parë. Po, ka ndodhur pra, duke nisur me precedentet. Po, ka ndodhur. Ka pasur raste të tjera të ngjashme biznesmenësh, të cilët kanë zgjedhur që në një moment të tyre po ka ardhur në kohën e duhur, sepse ja ku jemi tani për hetim pasuror.